gjithë dhe do dhe në arrova tash. Qëtë periudhën e, si kur e nesë më rritë në shkollë fillore, unë e Majrio, këtë hinën pubertet para meje. Dhe që është kështë tjali ma i gatë në klasë, për një erë u bona i pasti në rrë në fiskulturë, se në fiskulturë kërë në rrëneshën, në rrëneshën për matë gatit, edhe u kompleksoha unë e pak. Se për një herë, s'kesh ma i gati në klasë edhe anisa me nuk që s'ku më rritë kur. Në ndërkohë dy motrat më martun, edhe në përner u rrita që shto shumë shpejt, tash u rrita dhe kretë, ma Allah këtë dostat, këtë klasa lushin basketbol, unë e ma i gati, s'disha me lujtë basket. Tek shkollë të mes me vitë parë, jo mësu me lujtë. Edhe ato apet me i natë. Ty mos dite, ty baj gare me mu, shkoj e në gjest një kosh bash në Balkon Temen, që aty në Delani, edhe tanë verën me të mdurë, pa më mba më, së po thëmë që ju mbu basketbolisti mi në erë, po pakten ju mësu bol me lujtë që më pranun shës një, me lu për ekipin e klasës, që besa dhe për ekipin e shkollës një erë. Edhe umësova me lujt edhe mas njëna kryova një shoqni të njerëzve cilt. Tash, përpos grupe klasore që na definëshin ma herët, shoqnin tash janë nisën më bo qëto grupe të interesit. Që atë kohë janë nisi me inë modë, mas pari ki pas futbolin, është periuda e Prishtinës, të lejtave klubit futbolistik Prishtina, ku unë e prap i më konë maj privilegjum se babi që atër u bo dhe kryetari klubit, kur ja nisi, kur në ato vitet matë mirë atë Fadil Vokrit, ku unë e kisha qasja me inë stadion edhe një usilë në përkoma tyne, ku ata shkëshin në Beograd me lujtune, veç që pësham në autobus edhe përfundesha në Beograd me ta, në Zagreb, në Split, në Nosjek, në Rijek, ju nejmet, une, ju më rrasë me shku mi qyra ta. Unë nuk i kështë shaku i qyrë kjo publiku, nuk i kështë shaku i asoj bankës të aty në fëmive që i mledhin topa. Në akon nja 2-3 djemë që në akon matë privilegjumë, o konë gjalli urim me ka pas më do këtë, që ta shë mora vesh që së është më gjallë, e konë maj vogët sonë. Gjalli qazës ekonomit, ekonomi u mërke me, im ledhke topat, fanelat, krejt tirësit, taj i rikë gati lëtarve, konë gjalli fizioterapeutit, gjalli trenerit Prishtinës, Mirza Muzurovic, gjalli i Fuad Muzurovic i trenerit. Do më thonë me ta rrisha që aty edhe krejtat për jetimin e asoj kohës të Prishtinës, unë ma shumë e këm pas për visë, stadionet që sa pi tribunat. Dhe ty njofë shtu në first name basis, ty njofë këtë lëtarët hemen bi hemen. Njoni pi ty në Luane që mi ka falë që ata stripat, ku shi i one që lujke për Prishtinën, si bike që a shpesh me lujtë se ishtë rezerva i Fadil Vukrit, edhe vështë du dashki Fadili me thynë, a i kom për me mujtaj me hi, po a i ishtë rezervisti cili në fundu martu me motrën teme. Sa kom babi kryetari klubit. Tash aty kish një fakt konflikti, pak... Ajo puna, po u te kalu, edhe Luanin këna do shumë se si fëmija a kon shumë i afërt me neve. Edhe kon sportist, futbolist, po dil ke luke basket, na qëkosh ke basket, na qëkosh ke futbol, na qëkosh ke ping pong, ka pas një tavolin, garasht ping pongit. Dhe një ndu sportista që se cili sport i shkon. Edhe Lukin dhe qyre këna posë si një far idoli. Edhe krejt qaj përjetimi, mas njëna unë e kisha që atë falirin me përjetu Prishtinën, klubin Prishtinës ma ndryshe, ma afer, adhe në kurpatar Qira Blazhevici, aj treneri Kroacis, o konë madhështore, diqka aj Qira vike, hajke darka të na, se plak jem, pa të gjithë mënyra me prua ta. Aj ka prun klubë. Edhe unë e dirësha pak të ufëri se këtë mahala, ose vike Fadil Vukrë me najtë, këtë mahala,
Vishën unë mbledhshin para hymjes me prit kur del Fadili pe hymjes, pe banesës të fisit, edhe në ka shku të fisit me lajt, edhe në delshat të ufri me Fadilin, kështë që nasë që atë dosta jena. Unë në pishpirek i bisha dhe të dhe në sjetër. Edhe e kompletim i mirë, do më dhënë që ato grupet interesit nga bëshim bashkë, tifozëria për Prishtinën, masnena, të ritma shumë dashnija për basketin, kena kom grupi i njerëzve që kena lujt basketbol për malave ndryshme që janë nisëm masin më shushnu, në shkollët mesme janë nisëm më përzi shushnit. Ke pas Marë Rëdishin, Arben Agajin, Arben Krasniqin, që të kanë qenë Arbeni, dhe dy Arbenat kanë qenë në Gjevdedod, Marku ka qenë një vëllull, të cilët kanë lujt basket si ma profesionalisht, edhe dilshim lushim streetball të ankon, edhe ja nisëm tash mos gjënu që e shoqnia jonë me prejkë, Mark ishë në Dragodan, Arbeni ishë Dragodan, kjo tjetëri pjesë tjera të qytetit, po ja nisim aktivitetet me nabo bashkë. Edhe në bikje shumë ma shumë muajanë, masime në një tjetëri ma gjënë në për qytet, masime zbulu me heavy metal. Ja nisëm i rritë flokët, Ok, shumë pa tentos, po. Na jem faktikisht nën të nishën, o konë gjenerata e fundit që e kena kry në objekt të Ivolollës që atër Sami Frashit. Mas nën të nishës i kam përzonë. Dhe më thonë, na jena konë gjenerata e fundit që i kena kry 4 vjetë të gjimnazit që aty. U bo një farë ndasije etnike aty, ku thjesht neve na dha një ndrim shqiptarve, sërve një ndrim. Ata kishin paradite, 4-5 klas, namaz dite. Së punë këtu në cilin vit ka ndodhë, ndikon është ta vit 2, vit 3-4, në shtë. Dhe që di që një kohë mos shkëshim asë bashkë. Se ka pas raste kur jenë arrej, ka pas raste kur... Unë e di edhe kom pas e kush i sërbë, me cilët këna folë, dikur veç janë nisëm gradualisht mu shkëput edhe me një runjën e tjetërin mos me folë, edhe u kryu një farë të ndosje. Adin, si shqa shletë me pa ta në përhymje të jetë, se mos me përshëndetë. Me kushit ma letë të konë, po me ata të shkollës, po sa që shkoja njësë me impur bërtet, ja njësë vetja më dukë ma i fort, ja njësë mu puqrav, ka pake, mu buvë një farë zhvile, edhe veç qyrë mas ne me pas konflikte. E di ka pas raste, 2-3 erë që e nga kapë me sërbë. E di që një erë kam pas me në qitë për shkollë, se profesoresha sërbishtës, hinin klasë, në e në konë në ato klasë që janë fitatër që jënë konë nga 2 ose 3 në kriti, sa me frashe, 2 jënë doket, jënë me shkallë. Edhe në poshim o gjushim me shkumësa, diko shpinalë, tipi poshti, pa o gjushim me shkumësa. E ty o gjujtë, hini profesoresha sërbishtës, në o këthym në për banka krejtë vrërët, edhe ta më në ula une bank teme, dhe shku një shkumës për dikajt, ki këcej në banka sajrë, tuk e roki pak ndorë qëtu. Kur gjë nëse? Dhe vishë nga ka këshyri në erë, edhe dollë. Tërë drejtori, ajo shkoj për ati, unë isha në qitë reshtin nga dera, sa shkoj për ati reshtit, a ne e roki. Dhe erë drejtori, kur që ka bo, nja njësë me nga marë pëjtje, fërtë problemë ka bo. E tash taj kretari klasës që shrokjemi Alon Lunder, kretari klasës dhe qua tash aj pitute, me shfajsu diqysh, ata dy resht atjerë, tha, dikush ta për që ati resht e ka gjujtë. E të na me të neve, tash të na ishim 4 banka, 8 veta. 2 banka të para,
s'kan mujt, dhe dhënë. Qa me bëhë të ndë situata qa shumë. U qune shoki, shoki jam i bankës dorë, dhe unë e tha, kom gjujt. Pa gjujt i që disha që ajo. Tu që adhë, dhe thashe dhe unë kom gjujt. Ty prit që po qëtë ki klasa dhe unë, asë që u kërkush tjetër. E të morën masa disiplinore, neve dyve, po s'na përzunën. Pështu, po që shtu kam pasë si situata që për i fjallë goje mëshe, mëshe me qitë për shkollë, ose në pëshin zonë. Ka pasë te për presjanë. Përfundojshe masi, ty mos flejtë me gajle, ty menu që ka bona, ku ga bova, që a thash, pse thash. Po, dhe të thënotën, po, të thënotën, ty t'i kam përshëtën. Unë mas që që vdishë babi para dy vjetë e gjysë, unë plëtsane i mësova për to që ka buaj, për shemull, fabrikë të amortizatorëve. Për shemull, mi ka dhëshë do të regjime si isha ditune. Që shqiptarët e jënë konë mësi ma diskriminume, kjo i ka bo do lëvizje që është guzimshme, që jënë habit tënë që qështë se ka hongër. Se një rast për shemëll, për festat sërbëve, punëtorët mëshin me matë lirë, mëshin me... kishin do lecime, dheri sa kur kishë festat shqiptarëve kërkush. Ku që a fut ke shqiptarëve, hiq edhe... I bjen një punëtori më anku, edhe plak i thëtë, okej, si që akon me një fest? Që akon një fest që këta s'hajnë mish, po hajnë veç peshka, që është të diqka? Ortodoks. Pa festa me të mdoja, në zahë në shtu me dukoni, mishën. Po është edhe diçka që nuk kanë hiq mish, veç peshk në do këtë hanë, nuk e di sakt, edhe tashti... Edhe këta u pa thonë, okej, edhe kërë marrëshin atë kantinën, a një me dikush ha më dokë. Kërë marrëshin atë kantinën ushqimin, ja bëshin ushqimin, ja këshin bësi si ma veçanësëve, edhe u pa thonë ku dikush këshitare, këj pa thonë, okej, okay. Ja pa të bo me kantin Ramazanin, iftarin, ja bo, do më thonë, o konë qyshë në fejke një oni, nuk ka pas fabrik tjetër që ka pas qashtu që kantina, ja ka respektu religionin edhe ju ka përshtat atyne, edhe për ta i shkona shumë do më thonë. Ka bo dhe si levizje që më ka dzëshin, të cilat kogja kanë rëziku. Pile babin mas të thënontës, ti pëdin që tash sa ma sulmojnë mu plakin, sa sulmojnë mu... Shë një përmëndit me do të metu e që me ka mu që ka pasenë? Marre mi smajli, ka qenë drejtori fabrikës të amortizatorve, gubernatori bankës Kosovës, drejtori bankosit, jem të folën vitet të leta, para prakisht, para Moskës, ka qenë drejtori thërtorës, ka qenë drejtori i furës bukës fushë Kosovë. Do më thonë, ka pas një farë përvojë të udhëhiqjes që të në organizatë e matë nojë. Edhe plus të lejtat në kotë matë mira ka qenë kryetari i klubit Prishtinës. O sulmu shumë mastë në lejtave, në mastë të thënotës, po sa që ishtë pisërve të cilët kur masat e dhënshme të thënotën, kur i morën këtë kursimet për bankës, Serbia pa të bo një propagandë shumë të madhe kundër babit. Edhe për ato pare të RTK-s tjetë, këtohet një shumë pare të RTK-s që u pa të nëshduk, diçka i ka marrë dikush i RTK-s, nuk jam i sigur të njën e për drejtorave. Po, mas shumë të i për kursimet e shqiptarëve të cilat banka, kure ka marrë masat e dhënshme, ato jënë jënë gri fonde që kanë këthy kur shqiptarve. Sërbë të ashti
Janë munu me e fajsu babin për këtë punë. Ke pas lajme një rrike, këshur ke lajme në televizor, thë ke Parem Ismaili ka ikë për shtetit me qëka që milion pare, aj, me disë Prishtine. Që më zdit, aj, e ka pas shumë tronë këta. Shë që kjo periuda që tash që më kanë sulmu mu si kolaboratori i sërbëve plakin tem, për babi nuk unë, unë nëzesha ma shumë që për të konë hajgare. Dhe kjo që më ka mu mu sërbë në fund të leta, në leta, kjo është hajgare, dhe në qaflet në Berat Burrola, në si portal Kikireki Sondit. Ose që të tashin paqit për ty në kuvend që e ka shruzu fulltorën kuvendit me sumu plakin tem. Po unë e di që kjo konë teknikë që përdorët për nesë. Sot përdore që kjo teknikë për me pikrisht për me shtypë dhe mos me lonë që atë klasin intelektualit para luftës me qukry. Sepse qëta komandantat e mas luftës që kanë kish përdorë u që kanë e vlerat e luftës, qëta e pikrisht që ata njerës që për me arve në pushtet pa qenë hisë intelektual, njerën ndosht me e shtype me shukatat farë klasën intelektuale, ty i etiketu, ty u kërcnu, edhe këta si njerës që s'ka ndosht probleme, as fëmijët e tyne, ty u lëkryt. Po unë kom qëllu një për aty në trendve që ju më kundërvy, plus fakti që edhe unë ju më kundërvy që ka edhe s'ka mujtë fërt. Me me etiketu sa do që i munohën. Po, po, edhe mame, jo, mame më fakt pa dalë si pëzërnë invalidor pak ma herët, ma shta. Po, babi të thënonë të në mos ka punu. Në qatë kohë, une, i kom bolë dikon një 6-17, sa ka pas të thënonë një 6-17. Rash dashni. Me laurën, në falëshe e cila së dënona 2.000 vetëmi e shgrëjeme. Edhe u rebelava. Aja në gjëdë dodë, unë e një vëllovë. U qëllë kurizi. Luzoj Prishtina. Kurizi o konë një farë zone, në ashta, pak palidhe po. Jëm t'i ndrejzë dhëmë të... Kurizi o ka një falë zone ku ke pas një falë liria pi zullumit që mëshin me t'a bo sërbët qoftë civil qoftë policia. Se policë sporadikisht me hi në Kurizu të qenë, kur ishin pak. Sa ty kishë shumë njerëz, u mleshin shumë njerëz, tunel, me hi ata moshe kushe diqka me ju bu. Po kishë momenti kërë bëshin shumë e në hishin raci i kështu të në nëzërshin, në në bëshin zullum, po jo që është shpesh. Po në shumë të në kohës të që është kurizin e shëshim si një vend ku moshe me folë ma shlirë, moshe me shprej ma shlirë. Kurizi ka pas shumë kafiqa. Mas pari të ke pas Bosnën, pjanisim penaltit, Bosnën, ku ashe një borekt mirë, e ke pas një pizzeri që e këm haru emne, Amadeus, nështëta, e këm haru emne, ja, së ka Amadeus. Kone dhe e famshme, mas në si hishe mrena, se kjo si jashtë, si hishe në tunel, e kafi që i parë të majtë, o konë Marigona, Marigonu nga kjevë metal. Që aty rrishin, kishë një akon kafi që vëcër, krejtë nga flokë që atë rrishin që aty. Ty qitë me kryjë, ty ngu rëkë, ma poshtë ke posu kafi që a ma të rëndonë që herë hishë, herë sishë, së më kujtonë, në mesë o konë në mëltoria bazare, ka posë krempitën matë mirë ever.
Мене е долі, че ти кон ресторан Дубровнику, а ти ж каже, мат мо шум, але от Дубровнику си таш. А ти бабиш каке, е бо чеф, а ти су даш ке ми ін куриз, пи јаш ти киш часи. Ма пошто кон... Кон ме га ерц нјо, но ке ди. Е ке пос... Pak para dolje sta šanena, pi tunelit, e ke pas bene, pizzeria bene, po ke sendiqat e pizzat te për të mira. Edhe mene në dolje në tjath, të kon bluzeli, që kon kafici që i rikhe mas gjati, kisha të farë si o bërë për para, ke më leshin mas shumë të njerës. Bluzeli o kon kafici ma i frekventum, ku s'ke mujt me gjithë venë mullë kur, po thuj se. Edhe gjithë rishim mjashtë aty. Edhe kur u bëjkja e fajron t'ja nesin me dalë, kretë t'u shpërnda, mlesë që rishin edhe pak të para bluzit, bluzit konë si kafiqi fundit që më shelke, para se me e s'te shpia. Paj, ka 12 një, po. Ka pas një kongë që gjithë e kalëshu, Tim Pan, Ellie, Steve Ray Vaughan, gjithë konë kongë e fajron t'ja. Gjithë qatë kanë nga alë shumë, edhe dishim që du të menjë të shpi. E shë edhe zdi jam, ka posë të që? Ja, ka posë natë që s'ko ndalë me laurën. Po të thuj se për natë dilëshim. Për natë shkëshim kafiqa e me shëqni. Kishim që aty që shim me kry, më leshim të bluzin, në ndërko ikshim pak. Me shim ka një sëndisht të bene, shkëshim ka njerë hypshim nalt u pëthshim nalt, ose hishim tunel u pëthshim tunel në përgjyshe. Po, pa u pëth një gjysoris se këna lënë për natë. Qa jo konë rutina jonë? Masë në petë që drypshim poshtë, u takoshim e shëqnin, ose në Marigon, ose në Bluzeli, ose dika, vazhdojshim hajgare aty, dhe u shkepshim që mjë. Qdo e? Qdo na? Kështë veç i këshim? Ja, veç i këshim, së që më kujtohen mu, si të gjyshe, asë nuk qëllësha, dy hera kom qëllua, alo, pa më rria ta me popullis, na u shpërdoqen. Nuk këtë që i këse, ma shumë zullum në pa të mbo tipat që dëshim në najprej flokët, shqitarë. Për ta ishim hajnë sy, si na shishin e e flokës, ja dëshim leshme apo. Një shukët. Po qëre, me shku mbra njevë ca ma unë të ma gjerve hitë se rëke. Hitë që aty ma mirë mos kallose, ishin, pëshin zullon. Po ata ka nërë vishin në kërëz. E që aty, po në rrishin bashka dhe të pasë më dveta që me rrut një një tjetëve. Po me bo me dzonë veta, dy veta, më konë ata një 6-7. Pa të konë një rast njënit me thikja pa të në prej flokët. Qështu sëllumë pëshim. Adin edhe në mes të qytetarëve të Prishtinës ke pasa si diferencimi klasor që i kje dhe sëdë, si diferencimi lokalist ku ke pasë katonare qytetarë. Edhe mahalat jënë konë që ashtu të identifikume. Dardania Ulpiana kanë rej vetit ma qytetarë. Kur deshet t'i konë edhe qendra normal, pejtoni këto. Edhe kërë dëshim me kalëzu për dikon me si me fy i thëshin a i vranjevë që si ma allës ma gjerëve atë e në konë pak ma qartë adinë qështu të indojshin edhe qështu të edhe faktikisht u bëjkë edhe lëvizja në mes ma hallave. Mastena pa ndryshu një kohë se ke pas plët njerë që dashtë për shemë në vranjevës me shku me mi kry ato shkollat në përshpia që shkollesh. Në qatë periudës jo më konë, në antenishë, në kom dalë për Prishtinës. Në antenishë, në shkurt jo më shku në... që ka ndodhë ke në atë kohë është para se...
jetojnë procesi rekrutimit. Para se më shku në ushtri, t'ju sa visti, je dosht më shku në Nish, ku t'a bëshin një check-up. Kështë në qëfar gjendje e. Për edhe mas një dvike thira për ushtri. Më më kujtot, nuk po më kujtot mu i kur, po në qatë vit. Edhe meshin si me tura, banorët e mahala ose atë shkolla, e zdi që i dashin, në shkolla mahala, me qytetën, faktikisht. Po unë s'pata qilu këtu, pata qilu në Ljubljanë të daja, kur pashkuaj atë tura, kur m'ka ardhë mu thira, e shkova ma se me do të bilishit, të kur një farë përvojë shumë e qudishme, se me njësë që si njësha aty në rekrutim, o konë dy ditë në njësh, zdishe ku je, asë që pëndodhë, asë... Shku sa konë interesantë, o konë e qudishme si përvojë, edhe kur gjë, mas një këthyme, kryva shkollën, normal në vitë fundit, meta, temi vitë fundit, temi vitë tretë, shkollës mes me krejtë notat më të mira, në vitë fundit meta në problem. Së bëna rebel, rita flok, të rashtë dashni, janë isa me kalu, bëna femën, me një fletore në gjep, e kaloha të në vitin, faktikisht edhe qajo situata politike e hupi edhe rëndësine mësimit mu, adin nuk ishë që u lotë këtë dikush, një apë shumë zërë me mësu në qatë. Që të ishin halë e tjera, ishë më tashë. Edhe, që atëherë unë e mora guximin, me thonë, dajës, po du më regjistru në dizajnë grafikë. Dizajnë grafikë e pasë tri venet lira. Tre studenta. Qëto vjetë më dohë në tjerë. Studia, që dyja, veç që di që tri venet lira. Dukë në vjetë. Edhe e mora guximin, mi thonë dajës qëre, po du më registru. Edhe ty prit që po ma bëm bajat, qysh ma ka bëm bajat plaki ta njetën, babi. Daja u entuziasmu qash shumë. E në ndërkoha ja pat njësme, po nua e piktor, ta në kohën ka shku verës, kratësi, dika ka bu për trejte, edhe me qëto pare të këta në vitin. O kohën ashtu, ma free spirit s'ke pas. Po ja nisi me punu në rilindje, mi bo këto ilustrimet e librave të ledzimit. Edhe mu me thonë që bashkë e periuda kur u pa të mbëtu që ato libra ilustrimi matë mira, s'kam pas libra të ledzimit se që e ko. Punu gjatë shumë me qëtë në ato pi punë. Mërve edhe doja u entuziasmu shumë, edhe gjithë do ditë mas pune, në rilindje, ka arte une me ushtru, me bo për të rete, me bo, me më progadit për provim pranusë. Edhe jom habit me dëshinën e tina që une me avancu, edhe i grohë, edhe une që shtu përnësha, përshim për të rete të shukëve të mi, mërshim dhe ullëshim që aty. Ulli Laurën, ulli Valonin, Viganin, shokët e ndryshëm, motrat e mija, kush nga bikin dore, ullëshim me vizatu. Edhe dikur u pranoa. Në ashtar është kështu konë ekstrem dite lumëtun, ngusht që atër nëse s'ka bëj. Kure pasha e në gazet që u pranoa. Një për treve, në fakt edhe 4 veti patën pranoa që atë vjetë. E di që një provim pranusin a konja 14. Edhe bilion ashtu, adin t'ju shpesu, adin daj, mos e kina i kënë t'njofshëm, daja, t'ju ma bu nuk ki shansa me t'njofshëm, se daja pak qështu si unë e sëd. Asa ta nuk ko që e dëshin shumë ata piktorët konkurenta, se kur mu që sëndojnë nuk për sëd profesorat e dizajnit, se kena konflikte, unë spajtomi në
Me to da se qysh ata i mësojnë studentat e s'mi pregadisin mu me punu qëtu. Nese, që edhe faktikisht, nëse diçka e kesh bo, e kesh vështirësu regjistrimin tanë, që aty është konë fakti që jëmë një pitina. Po një me punoa mirë, tash, po thëmë, e shishe që apo bojnë tjertë edhe, adhen, kush ka lojke ka unë me po, se provim pranu se këna mojtë të përmendorja e dëshmorëve nalë të vore Ibrahim Rugovës të të kështë. Që aty se s'kena pas objekt, ku me majtë provim pranus. Natyre këna bo, po. E tash kush ka lëke aty, ma shike mu një kopertin kibrit që më konë të bo edhe, a, ma veshën, tënë të ma boj, a, ki mu pranu, ki mu pranu, adin. Dhe një me u pranova, u zoha shumë. Edhe, shtatoru, kur nësë s'ka bëj, në të nishën du lojme që krejt kush ka lind 73-ën, mu lemru në kazem Prishtinës. Që atëra las pat njës lufta në Bosne, veç që dike që dishka ka me kërsit. Si me thonë mrami o konë, Arbenia, Gaj o konë tonë me lejt, me bujtë. Shumë dosa e në, aje është një jetër në Washington sëpë. Shumë e dosa e në konë. Edhe ty në e të avu plajmi, në atë kohë motraja mu patë martu, dyja të patë martu, e vogla me që Luanin futbolisin, patë në shku me jetu në Itali, Luani e gjatë një ekipa të luke futbol. Nesër të mëngjes. O dollë Arbeni, jena që, më kanë hymë kërë, o dollë Arbeni, jena përqaf, kena kajtë, s'kena ditë kur kena më pa mo, më kanë qypë kërë, më kanë që në shkupë, pishkupë e të konë fluturu në Itali, të motra, më rëna ditë e konë dollë, më rëna ditë e më kanë zirë. Edhe, asë disha, sokë me nejtë, asë qyshku me nejtë, asë, ku këmë përfundu, motra jam të ashtë Luani, buri motras me babën e tina, i cili punëke dhe e në Italie, punëke jashtë, ata ishë në në Prishtinë. Vali, Valbona motra e mesme, jetojke me një banesë, sërërat e vishë dvogël, në të cilën s'kish vend për ma shumë njerëz. Po, një muj kish me nëjtë vetë, do me thonë veç me djallin e madhë. Edhe une, shkoja najta një mujtë ajo. Ty prit me këshu që pëndodhë. Mas një mujtë, s'po qëtësot kur gjo, s'po... Veqë përkëtësoj këtë gjendja një Jugoslavi. Ja nisi duke Sloveni që atër në ndërkohë. Edhe... Luani tash me bëmë në vetë, u këthejshë në Itali, në shpilt vetë. Edhe unë të shkeme dollë që s'kish verë nësë për mumu. Në ndërkohë që Laura, atëre 16 vjeqë, 17, unë e gjatë, unë e 18. 17 vjeqë, pa të dashonu këgja shumë, edhe ju thëtë prindët vetë, unë e përshkaj të fisi. Edhe bëm punën që ashtu insiston qatë shumë, që vjena jo, 17 vjeqë, u të tonë, me Luanin e me babën e saj, vinë Itali. Mu taku me mu. Ka jamajnë pja tytë, së dishtë. Edhe faktikisht ata shdrypë në Milano, unë e shkova në Milano, mi taku ata, se s'mu shamo me nejtë e motra, ata u këshëshin e motra. Edhe u taku me Laura në Milano në stacion trenit. U poshe me ata dytë, u përshëndetëm, shku në ata shpit vetë, metëm unë e Laura, 18 vjeqë, 17 ajo, Mintis Milanos, t'u menu, një kisha diko një 6.000 marka. A, jo, 4.000 marka i kom posë. Shë që mi patja e babi, teri, t'i bina në fije që me bo. Ty u këshu na ku po shkojna. Mu më kishin shku do, më kishin ik do shukë në Norvegji. Mu në desha në Norvegji me shku.
Laurens të kemë shku në Angli, jo se dim pak anglisht, edhe më le të kena dhe kisha do shku klasës atje. Do asi shku klasës që së më dëshin mu si dëshë ason ata, se ka lesha me shku që e ty në të klasës, edhe unë të kujtu që i Londra si Prishtina, ishe për deta, dhe në të thonë, a, oh, ty pritu me shku, e për të mërte, ku po shkojnë, qa o bojmë, që aty, për që aty, dashke me vendosë ku kena me shku next, s'kishin, s'tishin, qa Milano. Laura e ka alo një doj në breshe e të kje. Edhe dike që aj doja vetë ka me shku mi marë dy djemë të vlau tila, do me thonë djemë tjerë dojës, Laurës, në Gjermani dika, ka me shku me kërë, mi marë në Gjermani, mi që në Angli. Se atër ke mujtë me hi në Angli pa viza, po pak i dyshim të mukon, ta e pëshim vullin e zezë dhe të përzishin. Do me thonë, ti u dashke shumë i kujdes shumë më konë për me mujtë me hi. Edhe... Ah, edhe më pëthirim s'kejnë, në vëqë pëkshyrim ka hoa dhe na mosënis, na dishin që ka pos munis që ato ditë. Edhe thirëm s'kejnë, a s'kejnë da për fatë mirë, tash fatkeci, fati i mirë në fatkeci, a kishë bërë një ndeshje me kjerë. Edhe kishë që kjerën më ndrejqë, e s'kishë mujtë më njësë me kohë në Angli, se ka pasë dy ditë më herët më njësë. Praktikisht, ajë ty pritë më ndrejqë kjerëri, hajde një mbrejqë, që tu rrinja në dy ditë, po vendosin që amë po, vini me mund Londër, unë të ishë ajo s'ka shansa edhe në smojnë, e tash më ju ngushtu njëzve në kjerë aty, ajë mu vike keqë, e vë, shkum në mbrejqë, ajë insistoj, hajde ne, gjithë qysh me mu, pyqe në Angli. Ur hypëm kërë, vazhdu në Gjemani, i mërëm dy djemë të dojës tjerë të Laurës, edhe njona e fejumi a njonit pitina, gjashtë vejta në kërë. Edhe vazhdu në Gjanejna, Gjemani, ndullim në Luxemburg, Belgjik, hypëm në stend në trajekt, aty u doshtë më dose, me po kjerën me gjashtë vejta në Angli, në që qënë, në këtheshin tome. Edhe u domë, kështu që ndalje në Angli, ata ishin 4 veta në kërë, na 2, po dalim komë. Edhe s'ke posa s'mu bila s'ko gjo, edhe u shpët kontakti, ata zdishi ma kanë hi, ata zdishi ma kena hina, se i rrugë ndryshme. Hinëm na që shtumë. S'na morën qa shumë pytje, ku po shkani, kena o turista, me shetit, me po Evropën, në dokshim si backpacker, sa si të një gjera që e merë mas gjimnazit një vjetë pushime dhe me po. Venin në lalë me hi vizën, në kësi falenë së qëndrimi 6 mujës turistav, edhe hinëm, më rritëm Victoria Station, është qësi stacioni madhë për një nesë unë kisha shku një dyherë, kisha dalë në Itali, kom shku të motra ndërkohë, në Ljubljan, kom shku një dy-tri herë vetë, pa talë thume Akropolis për fush Kosovës, deri në Ljubljane, mas një kom dru trena, disha pak më gjinë. Isha petë kur përfundon Londër, 18 vjeqë, përdore me një 17 vjeqare. Edhe këqy në altë, e shenë një stacion qështë madhe, e zdin kam ja majtër, edhe ki vesh një numër telefonit, të motrës të Luanit, të burit motrës, cilin kur e silëm zboni, së përke numëri. Së ke pas mobila, pejfon. Edhe ku zhë përfundum, vishin aty, qëshin turistat, dësi që kanë hostela, vishin të avëshamë, do me klaj që të përkëm, shkumë më një venë. Kletëm një dy netë, s'dishin ku me gjithë shqiptartë, dishin veç një jamë në Trocadero, që jëmë Piccadilly. Hajde e cindë në Piccadilly, unë shu si dashamiri hartave, qëllan i harte, gjitha rrugën me shku në Piccadilly. Piccadilly në asil një 4 orë të lypë ka fiqin Trocadero, e veqin dikon Trocadero, s'merke veç që apo lypim. Deri pahire që i krytë nalë të shoqja jo në tërtesa, kishem një Trocadero.
A se ti shas me prënë. Trocadero, shujhe, Trocadero. Edhe ajo është shopping mall, nuk kesh kafes, unë t'u shyrë kafiqat. Ajo shopping mall i sot e dihët. Edhe hinë mra, në shopping mall, edhe që shuaj se hymë e një restoran i madhë, italian aty, me plët tavolina, ku kretë kamarera Shqipeca, edhe kretë mështeri Shqipeca, me tis Londre, qëfar gëzime. Po shkon me një vajtë që si të ditas ku ke shkuar. Po të vendime o marë Milano në stacion. A se dishe sa kime najtë. Edhe masin që aty u lidhë me shqiptare gjatë një vajtë, janë njësë me punu. Edhe që është tash me Arben Agajnë, kërë jam përshëndet, që atë natë që më kanë gjujtë pi Prishtine, me njerë më kanë që u shkup, 8 vjetë, ma vonë jam këthim Prishtine. Falë Londrës që jam një pjesë të madhe që këj njerë që jam. Edhe i falenderona shumë fakti që printemi i ka vendosë me nëzirë që ashtu për njëherë Laurës që ka insistu me shku në Londrë këjtë se kërë menoj që e fola ma herët mënyra që është na i kina këshyrë njerës tjerë, qysh i nasim me njerës tjerë, ty janë njësë pe dalime klasore, dalime racore, dalime gjinore, orientime seksual, ti qysh, jëmë shkua atje si një njerë me shumë paragjykime. A di nasi që i kure ke parë në zezak, nëjse unë abdu me këm pasë dëstë në mosë, këmë kënë një vëcër ma, me indusë për shemë, ose edhe kinesë pak të i shyrë, ose ty pasë para gjykime ndaj adhe homoseksualve, denë që atë mosë që adhe e kalëshe rrugën, kër kalëshe ka na gay bar, adin dhe dashkina. Adin salnet të cilat kër i menoj sot, dhe së ty kishë. E jënë salnet që ka ndiku shumë karakter tanë. Edhe që, me të vërtet, kër jeton me një vend të masi Londra, edhe i shek krej qatë variety, qatë, që me thonë shqipës, diversitet njerëzve, kulturave, teve që kuptonë sa pak jena në qendër të univerzit nga qysh kena qef me menu. Edhe sa me vlerë jënë kultura tjera, gjuhë tjera, kombe tjera të cilat na i përbuzim, a faktikisht kur e këshyrë se cila pëtyne i ka do veqërit veta, në në qoshin e majmuna më përgjithsia, dhe në raport me neve, për shemull, apet e kanë në ështëqim, e kanë në i tradit, në i zakon që ja vlerë me ja respektu. Edhe ti që aty ja njësë me mësu, se janë i ma transition që unë e shosh që mësë me paragjyku mu njërës. Pësa saj mas ne mëson edhe ti qysh me po se që ka krejtë që të botë. Edhe ti qysh që atërë e kom kuptu thelësin e Star Trek-ut që e këshush haone. Star Trek është një anije që eksploron botat ndryshme në cilat përbalën me kultura ndryshme. Edhe mas njëra që aty e kom kuptu që ka dalë mëre, po ty së dhvynë një anije kozmike me shku në për planetet ndryshme, qasi dalime ka edhe qasi kultura ndryshme ki në qitë botë, cilat më ishe një pjesë ma me taku në Angli, pa da është ty me shetit botën. Dhe që kjo që e picopa ma e mirë dhe ma e kanëshme dhe ma falenderuse që e kom trashegu diqysh për Londrës. Oshë qytet madhështorë, oshë qytet që ti menagjan 13 milion njerës që silën për ditë qanena, edhe ti e këshyre thu qysh mundët në funksionu, qaq mirë.
Ushte që tjepër ashtë, nëse do me punu, ka me tjepër ashtë, po edhe ka me t'angull në herë. Ka një qytet ku, 3 vjetë ma vonë, pi presionit ma, nësë më shumë e studiu me njëherë, se u dashke për më bo, interesantë kënë që kja një regullë, për më bo resident në Angli, u dashke me tu 3 vjetë. Na do me thonë, 6 muaj kishim vizën. Edhe shpesoshim që mas pa u bo 6 muaj ndrejqen pun këtu, këthejhëm. Kure pan që s'pë ndrejqen pun këtu, u dash me lujë pazil politikë. Në të dyshën më nërë. Si azilon ta, mas ne i mërëm do beneficione, gjetëm një banes më të mirë, janë nisëm pak me tu, po nëshin dzezën ka pak, edhe janë nisëm mu konsolidu, po qëllimi primar i oni ish mu registru në fakultet. Ta shpresioni që unë kisha pi plakit tem, ish i hatashëm. I hatashëm, se dy motra të martun, asë njona se vazhdoj fakultetin, unë edhe që dashki gjithqysh. Unë e knejsu në gjësha vetën që apë du me studiu tash. Për me studiu dizajn, këtu të dashke edhe dy vjetë tjera me shku një fashkolle para për me mujtë në arts e kishin qëta, edhe në medicinë u dashke dy vjetë ekstra shtesë me shku, cilat s'dishe ku asë qysh hala u mësëshim, unë është më gjithë. E për me mujtë me marrë bursë edhe me e përbalu këto pagesënt e shkollës, u dashke 3 vjetë me tu në Angli, për më borë resident e Anglis, e qatë herë të unëmërëshe si studenti vendit, jo si i huj. Se si i huj, kështë e ke 10.000 marka viti, s'kishë logari. Kështë që na metën 3 vjetë me pritë të dytë, për me mujtë me studiu, edhe punëshim që shtëtë. Kom punu më lërë, kom punu, kom lëhen, kom shqit tesha në pazarë, kom shqit këpuca, që si punë, që i bëshim të tonë. Po veç kamarerës së më isha më bo, se për më bo kamarerë dhe më patentek shqiptarë se kitë përnëshin kamarera, prej flokët, se me flokët gata nuk të marrin kamarerë se ju bjen kimet, ju bjen në gjela. Dhe unë të isha pëse mi prej flokët, pëse du na do mëzdo kamarerë me punu, po jo që tonë përpunojnë kamarera. Ani me kamarera e kamarerë kjo, ja gjësh një tjetëri punën, ma letë punë se është si kamarerë, si shka do tjetër. Po unë e apet që ashtu kryte forte dhe rebel, unë e kome punu, po zdo me thonë me punu kamarea, po du me rritë flokët. Edhe gjeta pa iri punë si molerë, u mësoha me ly, halab di me ly. Mos një lojsh hajene, që si sanë. Në ndërkohë që jetë laura shtatë zonë mas dy jetë e gjysë, vitin që na dojmë me studiu, linë viganin korekë. Praktikisht e ka linë korekë, na e këna njësë fakultetin të torë. Dytë. Me tu në Angli, vesh me rritë fmi, është ekstrem shajtë. Me rritë fmi, me studiu, me fmi dy mujsh, është ekstrem shtrajtë dhe shtirë. Edhe që a bënën nonat tona, i bënën viza, dishyre bënën punën, të dy nonat erdhe. Me në një mu. Edhe nejtën ka 2-3 mujsh, është të ka ne. Po në funda në moment që e shishin që pa njonën së në vazhdojnë, a kina me po zërë, edhe cila për jetë, vendosin ona në laurës për najtë. Edhe e metë. E jam e o këthy, metë e me në një mu, mas të jena gradalisht e burë, qikat, dikon mas një 5 vjetë, po një 43 antartë familës saj ka nartë. Qështu, ty e të rejkë një tjetërin ka nartë, u gjinëshin, gjëshin punë, vike motra, vike vlau, ka pasë dy doj një teze, qështu plët ka pasë të jenë dojës tezes. Ju nëmet, 43 antarë ju bonë që erdën për. Ose që edhe kërën kona zinduven e tjera, vishin angi. Unë e praktikisht veç motra e me madhe në ndërkohë patartë. Ajo,
me tri qika. Edhe qashtu ne e nanimun për në tesaj, shumë, për në të laurës në kanimu shumë me veganën, me djallën e madhë, se për në gjyshe s'kishim mujtë me kry fakultetat.